Po që ka më interesant që ka bujnë atë amrana grupit ty në parlamentar? Pak më përparë, sulmu kryeministri Albin Kurti në kuvend. Cilë është komenti juaj? Shefi stafit të kryetarit të kuvendit është duke folur me mbrojtjen e afër të kryeministrit Kurti, me sa duket ata janë duke u konsultuar me njëri tjetrin. Aktualisht ka dalur deputetja e Levizjes vetëvendosi Fjolla Ujkani, cilës tentojmë t'ja marrim një pronësim. Zonja Ujkani, si e komentoni situatën? Zonja Ujkani, a keni një koment shkurt? Është e papranueshme asjella çasje deputetëve në këtë formë, për arsye që ne sot e kemi pas një seancë me pika të gjata të rendit të ditës, ku janë tepër të rëndësishme të trajtohen dhe të implementohen, për ja që ka qenë në pamundur. Ata thanë që janë provokuar nga zëvendës kryeministri Bislimi, si e komentoni këtë? Nuk është e vërtet, janë pamjet të qarta nga ju gazetarë që tash janë publikuar dhe mundeni me vlerësu vetë. Po, çka ndodhi ma detajisht se disa pamje nuk janë transmetu pas sulmi që ju bë kryeministri, çka ka ndodhur ma detajisht? As ne nuk e kemi qarta, sepse aty ka qenë krejt deputet kanë shku tek foltori aty ku ka qenë kryeministri dhe ka qenë pamundur edhe për neve që t'i kapim krejt se cili se çfarë veprimi ka bërë aty. A kanë hyrë policia sa? Mbrojtja afër të kryeministrit po, policinë nuk e kam pa, edhe pse është bërë thirrje nga krye parlamentari, po besoj që tash janë pamjet prej gazetarëve aty të cilat i kanë shpërdorë tani më nëpër media dhe është puna e institucioneve përgjegjëse të merren me. Po, ndodhur rasti është ai largu kryeministri nga salla? Është largu kryeministri prej sallës masi që jemi larguar çdo gjithë. Edhe kryeministri më njëherë pas ngjarjes, ha? Jo, aty kemi qëndruar për disa minuta dhe ne deputetët jemi të parë që kemi filluar dalim nga salla. Krye parlamentari tha që seanca vazhdon pas 2 orë. A jeni sigurt në ukti prap në kuvend? Pas gjithë atmosferë që më u vazhdu seanca. Ka atmosferë. Ka atmosferë në deputet e majorantës jemi aty, sepse për ato jemi thirur që votojmë të gjitha projekt ligjet të cilat kemi proceduar tash në Kuvend të Republikës së Kosovës, dhe besoj që pas dyorëve do të ketë normalitet të situatës dhe do të vazhdojmë me planin e punës që kemi për ditën e sotme. Ja, ja, ka një koment shkurtër të lutna, pak më përpare sulmu kryeministri Albin Kurti në Kuvend, cilë është komenti juaj? Ish presidenti Ati Fedi Ajaga po sa u largua nga objekti i qeverisë, ne tentuam të marrim një përgjigje nga ajo se cili është qëndrimi i saj në lidhje me situatën sa po ndodhur, mirë po ajo zgjodhi që të mos përgjigjet duke injoruar gazetarët dhe duke vazhduar rrugën e saj. Kërkoj falje, po nuk kam qenë i pranishëm. Atu çka i pa në media? Veç ka e parë si lajm nëpër media. Po video ne ke pa në ashta? Po i parë, çka po dëni, çka më thonë në? Po, ndodhin këto në kuvende, në parlamente demokratike, ndodhin, tash detalet sigurisht përfaqen prej media, por gjuha linçuse e pushtetit edhe gjuha agresive, me thonë të drejten që nga fillimi e monopoli për të kontroluar kuvendin edhe demokracinë brenda kuvendit, është pa ndershme, në kuptimin edhe demokratik, por edhe ato që ne gjithë kërkojmë një transparencë parlamentare, sigurisht nervoza e partisë në pushtet, pasi janë dalë në media incizimet me të apostrofurin që është indjekur nga drejtësia kosovare dhe i ndëshkuar, i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë ngritur tension, por kjo është realiteti, është ftyra vërtet, ajo që e kemi thonë e këti pushteti, së që shka në pushtet me mashtrime, dhe ashtu edhe besa edhe po duke që do të shkojnë. A do të qëndroni në salë? Nuk e di, me thonë drejtën, sa po erdha, 2 minuta dola për paran, u ktheva tash mbrapan, kisha dashme më kursy për pjesës tjetër. A do të shkoj vendin e zgjidhje? Për çka? Për shkak të incidentit dhe blokadës së vendit. Ju bëjnë incidentet, kuptoni, na jemi shtet demokratik, incidentet janë demokratike në brenda kuvendit të Kosovës, kështu duhet t'i kuptojmë. Tash mënyrën se si zhvillohen se sa. Po tash ju po e gjykoni apo çka do të thotë sulm sipas teje? Sulm ndaj kryeministrit. Çka do të thotë sulm? Hudhje të shisheve. Hudhje të shisheve apo të ujit? Hudhje të shishes, po tash. Tash nuk e di unë, nuk e kam pa krejt pamjet, po mos gjykoni diçka me pruni përfundim,
brenda kuvendit edhe deputetëve të saj. Po s'ka, nuk ka përqarje, ju lutëm, nuk ka përqarje as nuk ka bashkëpunim. Ju mund thëni me kënd koordinohet pushteti. Pushteti nuk koordinohet me opoziten. Pushteti na doli që koordinohet me listën serbe dhe me ata të cilët janë të ndjekur nga drejtësia. Kjo është realiteti. A do të jap drejtë mimoza kusori Lila pas publikimit të përgjimeve? Si jam kryetari i partisë në vetë vendose, sa shef, kjo pyetje për mua. Po çka më intereson çka bojnë ata mbrana grupit ty në parlamentar, se si e zhvillojnë, si e mbrojnë, çka bojnë, gjykojnë, unë flas për lidhjen demokratike të Kosovës edhe për elektoratin ton. Faleminderit. Respekt. Në salën e kuvendit Avni Dehari me deputetin tjetër nga vetëndosja, ndërkaq në veturën këtu afër është stafi i afërt i ministrit të mbrojtjes Armand Mehaj. Me sa duket ata janë duke pritur ministrin Mehaj që dal, pasi që kuvendi është në pauzë 2 orësha. Ky është shefi stafit të kryetarit të kuvendit Glauk Konjupca, pra është Ilir Kërçeli, i cili doli jashtë. Nuk e di nëse kryetari tash do dal nga sa nga objekti i kuvendit, pasi që prej që kur ka ndodhë situata për cilën jemi duke komentuar, ai nuk është prononcuar apo nuk është parë ndokond brenda objektit të kuvendit. Shefi stafit të kryetarit të kuvendit është duke folur me mbrojtjen e afër të kryeministrit Kurti, me sa duket ata janë duke u konsultuar me njëri tjetrin, por që këto janë duke i bërë me zë shumë të ullit, sa që nuk po dëgjuan fare dhe pse janë në distancë të afërt, e që natyrisht janë duke i bërë edhe largë syrit të gazetarëve.